Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Lëngu i kastravecave të bën më mos e hit më, por përdori për këtë gjëra. Do një herë gjërat që në ndimojnë shumë. Këtë herë bët fjalë për lëngun e kastravecit të Kastravecët të rëshi përmban një aftuj dhe minerale, mësë shumë të kalium, magnez dhe mangan, da janë të shkëllqyëshëm për hidratim dhe detoksifikim. Gjithashtu të e shishme, ka fëqin që të reguloj shtypjen e gjakut dhe të përmjërësë metabolizmin. Janë të shkëllqyëshëm dhe për nëzirin e të gjitha materjeve të dëmshme nga organizmi por janë i vërtet i vitaminës A, fibrave dhe silicit, i cili është i rëndësishëm për shëndetin e lëkurës. Gjithë këtë mund të bëj edhe lëngun në të cilin gjenden kastraveci të shi, plus edhe këtë gjash gjëra të mrekulueshme. Pengon dhe hidratimin dhe shuan netjen më të madhe. Nëse jeni shumë të etur në vënd të ujtë, pini pak lëng kastravecë është Për të shua rejtjen, duhet pa tjetër të fusni në organizëm, kalium dhe natrium. Mirë po duke pasur parasysh që kjo pije i përmban të dy këto minerale dhe do t'ju freskoj në qast. Zëvëndësimi i lirë për pije sportive Pjetët cilët i pinë sportistët nuk janë fare të lira. Mirë po lëngu i kastravecëve të ushi është dhe përmban të gjitha ato që ju nevojiten. Injektimi vitaminave dhe antioksidantëve Besoni ose jo, lëngu i kastravecëve të ushi përmban sasi të madhe të vitaminave C dhe E. Gjithashtu është plot antioksidant, ndërka që kë kombinim do t'ju forcoj imunitetin dhe do t'ju apërmjërsoj gjëndjene përgjithshme të organizmit. Dimo në eliminimin e kilogramëve të tepërt, gjithashtu si u e mollës edhe lëngu i kastravecëve të rëshi, mund të ndimoj që të humë peshën e tepërt. Pini së pako një lëng në dit dhe shpejt dhe të të vëreni për mjërstimin. Zëvëndësim për uthull Lëngu nga trangu i tërshi, mund të përdore si zëvëndësim, i but për uthull, me të cilin mund të përzjeni salatën e gjelbër, salatën nga patatet dhe vezet e zdira. Lëngun po ashtu mund të ashtoni në jogurt dhe të bërni salcë për salatët. Dhuron arom, kur të përgatis një përrimi në sgar, ky lëngë do të shtoj shien e tyre. Po thuaj se nuk do të keni nevoj për erës tjetër. Këto janë vetit që di bërse shumë pak të njohra të lëngu të tërshive. Lëngu i tërshive është i preferuar i sportistve, do nëse preko ekspertët nuk e njitnin mirë vlerat e ti. Diri pak ko më parë, ekspertët pretendonin që lëngu i tërshive dimonte me ngërqet dhe dhimbet e muskujve, dhe rezultoj sa ta kishin të drejt. Këtu do të gjeni vlerat të tjera shëndetsore. Të lëngu të tërshive Që të sonë muskujt Një studim zbuloj që meshkujt e dehidratuar Vuan më pa nga dhimbjet muskulare Pas i kishin pyrë lëngë tërshie Për të arritur efektin e dëshiruar Mjafton pak më shumë Se gjusma një filgjani me lëngë tërshie Lëngu i tërshive Kishtë më shumë rezultate kundër ngërqit Apo dhimbjeve muskulare se sa ujë Kjo me ndohet të ndodhë, sepse kjo lëngë kam mjaft efekte me një hershëm, kundër dhimbjes duke ndaluar sinjalet e dhimbjes në rukëtimin e tyre nga nervat të këmuskujt. Dimon me hidratimin Shumë njërës janë të mendimit që uj është lëngu me i favorshëm për të hidratuar pas të tërvitjes. Kjo është pjesër ishtë të vërtet, uj me të vërtet të bënë mirë, nëse jeni stërvitur për një orë ose pak më shumë por nësë të stërvite një për orë të tëra, në temperatura të ngrota, nuk ka më mirë se lëngu i tërshive. Ky lëngë është i pasur me natrium dhe kalium dhe përshpejton hidratimin. Natriumi dhe kaliumi janë elektrolite, nivellet e të cilave bjen gjatë djersitjes. Lëngu i tërshive përmban shumë elektrolite të tila. Pas një djërësitje ja fat gjatë, këllëngë ndimon trupin të rikë dhe i shpejt, Nivellet e elektroliteve të nevojshme është lëngë pa i ndyrë, a i të ndimonë nëse po përpishën i të humbis një peshë, atëherë me siguri do të qëndroni largë pijeve me shumë kalori, gjatë stërvitjes është mirë të pini lëngë të rëshie, sësa pije të tjera kalorike që mund të jenë të shishme, por nuk kanë të njëtin efekt në marin e elektroliteve apo zbutjen e dhimbjeve muskulare. Êshtë i përbaluar shumë nga ana financiare. Nëse jeni konsumator të regullt të tërshive, duhet të dini që nuk keni nevoj të shpenzoni para për pjetë sportive. Edhe nëse nuk hani tërshi, mos refuzoni lëngën e tërshive, si një alternativ shumë e lirë për të gjitha pjetë që zakonisht rekomandohen gjatë stërvitjes përmban plot antioksidant. Lëngu i turshive ka sasti të larta, vitamine C dhe E, që janë edhe antioksidant të shkëllqyër. Antioksidantët e mbrojnë organizmin nga molekulat e dëmshme, ose si që njëhen dryshe, radikale të lira. Se cili pre nesh është i ekspozuar dhe radikaleve të lira, nda një djetë e pasur me antioksidant është gjithmon një ide e mirë. Gjithashtu vitamina C dhe E forcojnë sistemin imunitar dhe luajnë një rol fantastik për organizmin. Mundët ju ndihmoj në përpjekjet për të rënë në peshë. Lëngu i turshive përmban shumë uthull. Konsumimi ditor i uthullës në doza të vogla mund t'ju ndihmojë të bini në peshë. Ndihmon në rënien e nivelit të sheqerit në gjak. Një studim i publikuar hodhi më shumë dritë mbi të mirat, që vinë nga konsumi i dozave të vogla të uthullës për para vakteve. Studimi të regoj se uthulla ndimon në regullimin e nivelit të sheqerit në gjak pas vakteve të kënjërzit që vuan nga diabeti tipi 2. Sa me jet i kulibruar të jetë niveli i sheqernave, ashtë më të shëndechëm mund të jeni. Ndimon me tretjen, Uthullat e këllëngu i tërshive, ndimon me tretjen, ushimet e fermentuara janë shumë të mira për sistemin tretës, sepse inkurajojnë rritjen të zhvillimin e baktereve të mira në stomak. Nëmbëlson aromën e gojës, ndoshtaj lëngu i tërshive mund ju athartoj gojë në filim, por në fakt ndimon kundë aromës së keqët të saj, Herën tjetër kur të ha një tërshi mos të derë një lëngu por ruaj një atë. Të gjithë shqiptarët, kush më shumë dhe kush më pak, janë fansa të shiest karakteristike të tërshive. Por ajo që ndoshta nuk e dinit, është që o jo vetëm tërshit janë të mira, por edhe lëngu i tyre është i shëndechëm për organismin tuaj. Gjo rralë herë në që asë konsumimit të tërshive në ndodhë shperë që ta edhim lëngun e tyre por në fakt lëngu duhet mbajtur dhe konsumuar, pasi është jesh lëngë shumë që di bërës për organismin ton. Si pas specialistëve, lëngu i tërshive, dalon dhimbjën e muskujve, mirëson në sistemin imunitar, dimon të umbis në pesh, regulon nivelin e sheqerit në gjak. Lëngu i tërshive është bërë një lach popullor për ngërqet e këmbëve në tërvite, po sa qërisht për vrapuesi dhe atletet, lëngu i të është me efektiv se sa një placebo. Një teori e gjatë për mënyrën se si funksionon lëngu i të është përmbajt e ti të natriumit. Lëngu përmban krip dhe uthu të cilat mund të ndimojnë në rimbushin e elektroliteve. Lëngu i të është i efekshëm për dhimbje muskulare. Studiuesit përdojnë rreth një mililitër për kilogram të peshës trupore. Për të përdorë lëngë të rëshish për dhimbje muskulare, matë një lëngën e të rëshis dhe pjeni. Nëse doni të dëgjoni, video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyre ato. Falemi ndiri që e patë video në tonë, shpërndani këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj